Edhe pse është debatuar fort, në fund ligji për amnistin ka marrë konsensusin e palëve në parlament, duke u miratuar me 110 vota pro. Nga ligji përfitojnë 720 persona që vuajnë dënimin në burgje. Sipas ministrit të drejtësisë Ylli Manjani, ligji i ri synon të ulë mbi popullimin në burgje, por për deputetët demokrat kjo amnisti nuk mbështet të varfrit dhe ata që janë duke u dënuar për energjinë elektrike. Pra personat dënuar janë 3078, ndërsa të paraburgosur janë 3236, që do thotë sistemi ynë i ndjekjes penale është praktikisht në kolaps ose afër kolapsit. Dhe kjo është arsyeja pse duhet të ngrihemi gjithë bashku në kuptimin zyrtar, shtetëror, kushtetues edhe politik për të bërë një reformë të thellë në sistemin e ndjekjes penale. Por për deputetët e opozitës, kjo amnisti është vetëm për kontrabandistët dhe kriminalët. Juve amnistoni për shembull, jepni mundësi që të amnistohen shpërndarësit e drogës, spaçatorët, ndërkohë që për juve është shumë e rëndë, është krim i rëndë ai që duke ndejur në shtëpi ju e quani hajdut të energjisë elektrike. Nga amnistia përfitojnë personat e dënuar me vendim gjyqësor të formës së prerë, me burgim deri në 2 vjet, për dënime të dhëna deri në datën 30 nëntor 2015, pavarësisht nga koha e mbetur nga dënimi. Në këtë kategori hyn personat e dënuar për gjoba, ata me burgim që u kanë mbetur edhe 2 vjet, femrat baraz ose mbi moshën 50 vjeç, burrat mbi 60 vjeç e të rinjtë që në kohën e kryerjes së veprës penale kanë qenë baraz ose nën moshën 18 vjeç.